përshëndetje. Ma në fund po takohemi pas një kohë shumë të gjatë pa udhë që e kom bo, e di, s'fokusoj as një këshyrë, po, pjo premtoj që kom e qenë shumë aktive edhe kom ju dëshmu, ma mirë nuk po foli, se edhe herën e kaluar me kom thonë kom kohë shumë aktive e ma ndihë u shduka, po këtë herë besoj që kom i qëndru fjallëve të mija më basë. Këtë herë kom vendos me bo një make-up tutorial, e cili është me ngjyrat e tokës, edhe kina me përdur produkte pak ma luksoze, po video nashme kina me bo make-up tutorial me produkte të cilat i gjeni në markete. Inshallah si u prishët qefi, po unë e pata qef me përdur këto produkte kësaj rove. Shkoj. Filloj me sytë, përshkak që du me përdur në gjyra pak ma të mbëllëta nuk, po kam qef me vendus shirkën për para. Unë sytë i bëj pak me concealer, i cili është kë, është i Narsit, emrin e ka Custard, unë i përdori 2, ma ndej ju të regoj, po fillimisht për përdori kështë, me balancu këtë pigmentimin që kam këto të sytë, veç pak, dhe me thonë, sa me regullu në gjyrën, që po më shkaktohet prej pigmentimit nga djeli. Bëllë po të ndoj me SPF, apo problem. E marrim një blending brush, e cila është e ngrotit, për një me e kom shumë favorite. Këto edhe e mikut blending brush njën the best. E marrim paletën e Tom Fordit, na kemi përdojshë sot 2, unë i këshyra ma herët, a i kanë emrat këto ngjyrat, nuk i kanë, është kjo, edhe kjo, edhe kemi miksu qëto ngjyra. Fillimisht, shkojmë me ngjyrën ma të hapër, e cila është kjo. E largojmë gjyrën e tepërt edhe filloj me pjesën nartë të syrit. Ndërkohë një këmë bo pytje, jëmë kemi bo më pytje, se unë jëmë lodhë të pytë edhe tash këmë fillu prapë me pytë në për intervista, kësaj rade jo, tash shohem qëfar pytje i kene për mu, një përgjitë. Aje gjithkohës e regulluar dhe pse i ki dy fëmisia dhe elmoj të përshëndes për pyth qëndresa taqi. Qëndresa unë nuk jam gjithkohën e regulluar, po normalisht kur kam takime të cilat kanë të bojrë me naj biznes diqka, të ndoj mu duk sa ma paracet shmeqë, sa ma mirë. Kur dalë me familje, zakonisht i kom të regullu që jam pa pikër grimi, se nuk më pratë kërkosh mu më në bogate. Harën, bashkëshur të jem që jem femën edhe duhet të pak më lypë, po veç më të jem poshtë, hajde. Shtu që në varët ku përshkaj. Në varëm tash nga kjo paleta këtë gjyren. Edhe punon pratë me pjesën në altë të syrit. Edhe në pytje ndërku. Qëfar anë negative ka për shtoni publik, by the way, e shumë e mirë për pyt Ilma Zeqire. A di qysh, në varët qysh e perceptën ti si përsan me qenë ftyrë publike. Për shambu, ka ftyra publike që nuk dalin kërë në qytet, ka ftyra publike që ishen non-stop në lokale në Prishtinë. Ka ftyra publike që kur dalin në restoran me hunger book, lypin mos me kënë kërkosh atë. Ka ftyra publike që nuk janë një heq edhe dalin në gjithkot, dalin edhe shash. Unë jëmë ndër ata njerë që nuk kam qef shumë me kufizu vetën jetë, unë e bëj që tasë se kam qef me bu, nuk e bëj se kam qef më kone famshme, unë e thjesht kam qef më kone botën e artit edhe televizionet. Kështu që nëse kam qef me dalë me bo shopping, ku në dalë, edhe vetëm ka një hatë dalë. Nëse duna me bli sene për shpe, dalë i bli sene për shpe në markete, kështu që
i vetëmi sen që më pengën është kur dal me fëmijët e lutrat. Që aty s'kam qefë dhe më thonë heqë kërkosh në gjopë. Po, te i ka luse. Po e vendose deri sa të mbrim të bustë këtë oil glow të diurit që me muzut pak bustë, se tash që uftof koha, mu më rinë gjithmonë bustë të qara. Vazhdojmë me sytë, tash po e përdorim këtë ngjyrë, do me thonë prej nuancës ma të hapër e të shku e të e mbyrë nuancën. Ju këmë spjegu që brushën gjithmonë me mbajtë shumë letë edhe me mbajtë bishtin e brushës, jo këto, se mandje nuk mundesh me punu letë me ngjyrat. Mosu brëngos një përfundin, se mandje kena me pastru. Se me ndërprej ku me ndonjë që duhet me ndërprej, me të vija shumë keqë, që që qështu. E marëm një brush tjetër, e cila është fshia mbi komplet edhe numri, është e mekut, e di, po nuk e di numri. Po i përzim këto dy atash, edhe fillon të mesi syret. Ta lecë edhe një pytje shpejt. Qka për mlem për shtypja është dy pytje, qfar për shtypje ki ku qika është maj gjatë në qept dhe pytja tjetër të kishë qenë gjiko maj shkurt se ti ato kishë qenë bashk sa ka rëndësi për ty gjatësia. Me thonë, unë jam 1.64 me qujtë vetën që jam e shkurt edhe dhe me thonë, në shkollë të mes me shumë ka pengu vetja pëse jam shkurt. Po, me kalimin e kohës, e kom kuptu që duhet njëri me dashtë vetën, që ashtu që është e gjatë, e shkurt, e mesme, se cili e ka kurin e vetë, kështu që nuk këm kish pengu nëse bashkë njëri jam kish qenë ma i shkurt a ma i gjatë, më rëndë si është me dashtë personë. Tash e marëm në gjyrën matë së mbëllët nga paleta, cila është kjo. Vazhdoj me ngjyrën më të mbëllë të paletës edhe të ndonë me teksu pak më të ipër edhe pëse më përmendoj që kom e vendosë edhe diqka këtu ose arani me fokusu edhe të fundi i syrit për me dalë së një majnë grej. Ndërkon komente të regoni qëfar vetë i kështë pas që me papej mije. Sa vjeq i e martuar, 25. Mësë të kështë qenë e martume, a kështë marë pjesë në përpufën. Nuk e di, se jam e martume, nuk e kom menu. A du kështë e hyrë në Big Brother, ha? Se di, prapë, i kom të fëmijë edhe normal së kështë amur gjiru në fëmijë. Po, me siguri kështë qenë të marë me emision edhe së kështë amur. Tash po e marë paletën Soft Glam të Anastasias, të cilën përshin që i kom bo. E kom mytë krejt. Edhe po e përdorem këtë ngjyrën këto. Marim një X-Plus e mikot. E lakim brushën. Këtu Anastasia i ka paletat shumë të mira, po ka shumë hapën sinka. Në momentin që ja bënë qështë, shumë shkrihen të në onë të binë. E vazhdoj maseta përfundoj edhe lajnerin të shodë diri ku përmër janë. E marim lajnerin, u cili është i gërlan, është kë. Edhe pojmë lajnirë. Fillojmë me pjesën poshtë të syret. Edhe vazhdojmë të ashtu e teksu bishtin.
ton. E pa e pa më dojmë e bëjmë si një tjetër. Rëmë prapë mejtë me pjesën e fundit të syret, e bëjmë bishten. Edhe vazhdojmë me mbushë krim. Vazhdojmë edhe njëherë me paletën e Anastasës. Ndiko, ta leza një kërëtja. Kur do të shojmë në TV? Shumë shpejt. Shumë ma shpejt se që me ndonjë në që kemi në po. Jemi shumë ofër. Me ndi për krasë, shumë ka marrë mëllë. Nëse do një me këtë lokë pak ma interesant, një pakove fundit që më ka tek dhe qështu me bu një vi. E mbushëm pjesën e bishtit. Tash, shkojmë me ftyrën. Për ftyrë e marrim para prakisht melk, i cili është primer. Ju këmë tregu që së pësaj shumë në primer, po gjithë se se e vendusim. Ftyrë tam në është ta bëti qka. E marrim Hollywood Flawless, është Charlotte Tilbury, i cila i e një shkëllqen ftyrës, që më më pëllqen shumë, në me thonë ftyra kom qep shumë në shkëllqy. Edhe, vazhdojmë me shirkun. Unë e përdori, si që të mund, unë përjetësisht me Armani Illumini Silk, i përdori tre, të është ju të regojmë. I qesim pak. Mandej e qesim Make Up Forever. Edhe Fenty Beauty Blurring Skin Tint. Që to nuk e shkunda. E përhapim. Po, normalisht, në balë vendusi shumë më pak. Nëse e shua që nuk më pëllqenë sa ka mbullu shmëri, e vendusi edhe pak, po këtë herë vendusi vetëm Make Up For Ever. Përshkak që Make Up For Ever ka ma shumë mbullu shmëri se këto dy tjera që përdora. Po ka pyte që pjo interesan rrët emisionit, se qëfar emisionit po me qenë, po nuk kam që për me zbulu edhe pak. A i ki kila të njëta pasi i ki bo fëmit, jam 2 kila ma trosh. Edhe pse me zërin ka fundi u pata dopsu ekstrem, pata ra 5-4 kg, po nuk kam që për mu që ashtu me ra, se nuk është se ma isha djetë, po dopsu isha vetë. Këtëherë këmë qëtë me ra deri në 60 kg. E jëmë 60 kg. Në qëpë se nuk me ecë biznisi qëfar të bëj. Nuk mundësh, më udojshë zonë me qaqë. Se normal kretë nuk kanë sukses në biznes, po në një dush me hi me qëllimet të qarta që ka kishit. Në ndë dush me bo që ata që dhe me bo mas mire. Edhe e dojnë, po edhe e një. E treta dush me bu hullum të më tregu, qëka i mungon tregu tonë, edhe e katërta me mendu pozitivisht. E kam qëto concealer që gjithë mune kom përdor në gjyren kafe kon leqe, të cilën shumë gjithë mune ka pëlqy, po kur shkova një ditë në Sephora, erdhë një uni prej grimirave të cilët punojshin aty, edhe më tha unë këtu e mërë vitësat, tha përshkak që përnoj me modele shumë të famshme, edhe tha jëmë punësu prej Sephora-s një ditë mi u tregu mishterive që qka më përdur. E aj më tha në gjyren që ki përdur ti, gjithmonë, është e mbëllë për ty, përshkak që edhe jenon, edhe dush me pas në gjyren ma të hapë për të concealer që mos me të vrejt që të tonet e zezat synit.
Edhe ma ka propozu që në gjyren, e tashti mu kjo për mdo këtë e bardh, so nuk kam qep mdo këtë shumë bardh këtë poshë synit, e pi përzi dyjat. E pe bëj një me start. Shkojmë edhe më naj pyjtje ndërkohë. Oh, që si pyjtja, kim plan me bo fëmi ma një pre. Hallo, buta i ko 7 muj. 8. I ka bo, a i ka bo sët. Nuk kam plan as më së mbet një njerë. Sa një parë që ke bu, kur kjo ardhë nuse në ditën e parë. Sa një parë, e kom prek frakin e derës në altë me mjallë. Sa to e kom. Edhe u konë ora 6 të mëngjesit. Mas tasmës. A ke qenë e knaqën me dasmën të te? Nëse na herën njët e ko menu që shka mu duk dasma jeme, nuk e kisha menu as ofër dasmës që e këmë bu, kështu që te i përshë. A u shenë zërin me gjela, normal, ku ka matë mira si gjela? Si dhe mësë gjela tona, knaqët. Po nuk është zëri që hanë shumë. Që ashtu, përveq që nuk hanë shumë, është shumë hiperaktiv. Edhe që ato me nëzit që e hani, thëmë, o e shkribe të ngojt, o nalë pak, gjithë të ngojt, orë gjithë të lujt, kur së nalët, gjalli e energi, po që a përpret një mu. E marim Laura Mercier, si zakonisht, edhe e vendusim të pjesa ku e kemi qitë concealer. E marim këtë contouring stick, nga Guerlain. Edhe të ndojmë të fiksim qëtu. Një zhduk pa kushë. Nuk më pëlqen shumë se më duket krejtë ju shihet, kër e bojmë konturën e mëzë. Edhe duket si zë. Ndojmë i do me dhunë në këtë pjesën që shkon drejte me veshën. Lartë, se sa ma naltë, ma theksu me dole në muzat, sa ma push do këtë fëtyra ma e shumë. Vazhdojmë me bronzer. Unë e përdojë këta të Tom Fordit. Është glow bronzer. Vëshetni. Edhe japim jetë pëtyrës. Vazhdojmë me... Kuekom qenë. Fenty Beauty. Blush Cream. Eko emrin. Petal Poppy. Kjo. Gjyra është taman pak si pjesh, pak si pembe. Vazhdojmë me... pjesën poshtë të syrit, se nuk e kemi përfëndu. Edhe i përzim këto tre nuancat të paletës. Edhe i vendosim poshtë. Marëm këtë lapë, si cilë është prej Vicon. Edhe ka emrin Light Brown. Êshtë kë, është lapës në gjyrë kafe, përshkak që mos qëmë të përdojë lapësin e zi. Mërni në gjithë më në gjyre në cilë është kafe nga e zeza, jo kafe nga e kuqja. Se më ndetë të e bojnë synë më do shumë maj lodhen. Më sarani gjithë më edhe synin në altë me mbush, se do këtë më ndetë shumë këtë. Edhe vazhdojmë me që shumë e qëkenë këti, ajde në dikosh. Për qërpek, më këti qërpek. E ti që s'kom ju bëllë që këtë fakt, po unë nuk i kom marrë që pek të sëtë. I vendosim herën tjetër. Përdori këtë maskaren Too Faced, Better Than Sex. Vazhdojmë me vitlat.
Unë e përdori brau unë vez, Anastasias, për para e kom përdur ato e cili ka qenë pak ma i troshë së kë, po definitivisht kjo është përmendimin ta më shumë anë njërë, se mund është ma shumë e lujtë me fund të vetëllës. Ok, vetëllat i përfundum. Vazhdojmë me highlighter. Si highlighter e kemi të Anastasias bashkëpunim me Amrisin. Gjithmonë e përdore, po edhe Fenty Beauty e përdore është që të dika, po ai nuk po më pëlqen shumë kur po dalën në diellë, se po duket shumë nxitë. Shumë i ka nxitat e mëdha. Harova 24 hour brow setter nga Benefit. Dhe gjithmonë vish kur të shohim vetën në foto që ka rrapo poshtë kret. Më duke që ka njerë kur gjusë për më krymë për më prej gjelave të vetëllave. Qa kemi? Boost. Është kë, Lip Scrub, nga Jeffree Star. Është Lemon Icebox Cookies. Është tepër e mirë. Jeffree Star thotë që mund është edhe me hungër edhe s'ka faj. Është sheqer si cookies. Mundem i lipust e përdorim gjithmon pët një është Huda Beauty kjo emri është Trendsetter gjithmon vendosi para prakesht lipstikun ma ndi lopsim për me mujt me shkri e marrim lip liner lopsin e buzve unë e përdori këto atë mikut strip down edhe MAC Spice i përzi edhe ta shoh apo më pëlqen që shpo dukët kur unë pyti kur diçka që a përdur kur janizi mi janë spiku ka 3 lopsat buzve që më bëllë lekrit kjo ishte Spice vazhdoj me strip down edhe o kam vinë një pak me mbut e përdurim këto atë flamorit s'ka të për më përqa që kërë numri 244 e shkrim pak me strip down e përdurim vetëm pak lip oil të diurit përsëri mes të buzve edhe ta shpjo të regojmë lukën final. Bëllëm edhe videon për sot, po shpresoj që ju ka pëlqy edhe shihemi në videot e tjera. Mua!